Pas kualifikimit të 55 kandidatëve të Biros Kombëtare të Hetimit në testin e SES, ditën e sotme ka nisur intervistimi i një pjese të kandidatëve. Gara parashikon fazat e ardhshme dhe testin e poligrafit dhe vettingun e kandidatëve. Në kushtet kur Biroja Kombëtare e Hetimit kërkon 60 hetues dhe në fazat e tjera mund të ketë sërish të skualifikuar, në përfundim të këtyre procedurave, gara pritet të rihapet sërish për të plotësuar organikën. Do të kemi për më shumë informacion në lidhje të drejtë për drejtë të gazetarin ton Eni Ferati. Eni, të përshëndes. Përse mund të rihapet sërish gara për plotësimin e Birosë Kombëtare të Hetimit? Përshëndetje, Bruna, atëherë do të nisja me pjesën e intervistimit, ku sot 25 kandidatë nga 55 të kualifikuar deri më këtë fazë, janë marrë në pyetje në godinën që ndodhet pas me, bëhet fjalë për polin e drejtësisë, ku tre prokurorët e SPAK, të cilët përbëjnë edhe komisionin e përzgjedhjes, kanë marrë në pyetje një nga një dhe procesi po vijon edhe aktualisht. Pas 25 kandidatëve të parë, ditën e hënë dhe ditën e martë do tjetë radha e kandidatëve të tjerë që do të meren në pyetje sa i takon intervistës së strukturuar për të vijuar mëtej me fazat e tjera. Në fakt, Biroja Kombëtare e Hetimit parashikohet që të ketë 60 hetues, por në kushtet kur në çdo fazë deri më tani kemi patur një numër të konsiderueshëm të skualifikuar, Ruarish, kujtoj këtu që në fillim kanë qenë rreth 650 aplikantë, ndërkohë që me kalimin e 4 fazave deri më tani janë vetëm 55 të tillë. Por ajo çfarë është e rëndësishme është fakti se kandidatët të cilët do të arrijnë deri në fund të kalojnë të gjitha fazat, do të vijojnë me njëherë punën sa i takon Byrosë Kombëtare të Hetimit për të vijuar më pas me plotësimin e të gjithë organikës prej 60 hetueshës. Madje kandidatët që të cilët do të kalojnë të gjitha fazat do të nisen me njëherë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Akademinë e FBI-së në Virginia, ku do t'i nështrohen edhe një trajnimi një mujor. Pra, le të themi që në fillim të vitit, disa prej agentëve të BKH-s do t'i e në kryet e detyrës, ndërkohë që do t'hapet gara për pjesën tjetër që do t'jetë e nevojshme. Por kjo rihapje e garës, Seni, do të thotë që do të ketë edhe një shtyrje në kohë të plotësimit në tërësi të Birosë Kombëtare të Hetimit? Atëherë kjo është e kuptueshme që plotësimi i të tërë organikës do të ketë nevojë për një fazë të dytë, pasi aktualisht që flasim janë vetëm 55 hetues që kanë kaluar të gjitha fazat, pra jemi minus 5 hetues aktualisht. Ndërkohë duhet kujtoj faktin këtu që Biroja Kombëtare e Hetimit tashmë është kthyer edhe në një çështje administrative, por edhe penale, pasi disa prej kandidatëve që janë skualifikuar kanë dorëzuar 4 padi në gjykatën administrative dhe një kallëzim penal në prokurorinë e Tiranës, ku si pas tyre ka patur falsifikim të dokumentave dhe manipulim të rezultateve sa i takon testimit fizik, një prej fazave që shkaktoi edhe më shumë debate sa i takon mënyrës se si po përzgjidhen hetuesit të ardhshëm të FBI-së shqiptare. Eni, faleminderit për informacionin që përsollet drejt për drejt në studion e